Përshëndetje të nderuar shikues, nisim edicionin e orës 17 këtu në RTS2. Në fshatin Bodrish të Dropullit, një çift të moshuar ishte janë gjetur të pajet nga fqinjet në banesën e tyre. Policia ka bërë me dije se në trupat e viktimave janë konstatuar shenja dhune. Fshati Bodrish i bashkisë së Dropullit këtë mëngjes është zgjuar me një ngjarje tragjike dhe të pazakontë, ku një çift pleq janë gjetur të pajet në banesën e tyre nga fqinjt. Ndërkohë, menjëherë është njoftuar policia, të cilët kanë mbërritur në vend ngjarje. Në dëshmitë e marra nga fqinjt e çiftit ata tregojnë se Kleoniqi Ilia dhe Kosta Ilia jetonin të vetëm pasi nuk kishin fëmijë. Ishin njerëz të qetë, punonin, s'kishin fëmijë, ishin vetë. Kishin dashurin njëri tjetri. Nga kush u zbulua? Nga kjo, jetonje. Se mirin nga telefon nga Athina, se nuk e... se keni quar ato, kësa nuk e di dhe shumë gjera. Jeni të friksuar? Ne, po. Jemi, se jemi vetë. Dorë shtatë gjithëm në lajmërua, se ka borë, se ka gjetur në breda në shpirë, të vdekur, dhe kaqë. Ta ne presim. Si pas policis, nga këqyria paraprake e trupave të dy shtetasve janë konstatuar shënja dhune me mjetet të forta rrethanore. Gjithashtu nuk janë konstatuar thyrje të dyerve dritareve apo çrregullime të orendive shtëpiake, ndërkohë që është kryer ekspertiza mjekoligjore nga specialistët e ardhur nga Tirana. Në ditët në vijim, pritet zbardhja e kësaj ngjarje tragjike, ndërkohë që trupat e pajet të çiftit Ilia janë dërguar drejt morgut të spitalit rajonal Omer Nishani. Gjirokastër. Jemi në javën e madhe të Pashkës ortodokse. Vezët e kuqe janë simboli i këtyre. E njëjta është dita ku ato duhet të ngjyhen, ndërsa po këtë ditë besimtarët blejnë edhe qirinë të Pashkës. Çdo familje krishterë ortodokse në Korçë përgatitet me gëzim për zakonet dhe traditat që përmban java e madhe. Ringjallja e Krishtit na kujton arsyen pse jetojmë, na bën të reflektojmë me anë të vuajtjeve që shpëtimtari përjetoi në javën e madhe. E Intja është njëra prej ditëve të veçanta të kësaj feste, kur besimtarët ortodoks ngjyejnë vezë të kuqe. Atilia Kotnani na shpjegon arsyen se pse është përzgjedhur veza për këtë rit dhe cila është simbolika e ngjyrjes së tyre me bojë të kuqe. Simbolika e ngjyrjes ka disa arsye që do të thotë vazhdim i jetës njerëzore. Lënë me të kuqe ka disa aspekte, kur njerëzit ishin mosbesues që Krishti do të ngjallej, edhe duke parë disa vezë që po zjenin të bardha, u tha, Krishti është të ngjallet në qoftë të se këto vezët do të bëhen të kuqe. Edhe në ngjalljen e ti vërtet ashtu bën. Ka dhe një version tjetër që në disa nga përpjekjet e torturave që u bënë në krahasim shpëtimtarit tonë Jezu Krisht, janë bënë vezë të nxehta të bardha në sqetulla dhe gjaku i tij ngjyrosi ato duke u kthyer në të kuqe. Gjithashtu, sipas traditës së kësaj feste, teinten besimtarët ortodoks blejnë edhe qirinë e Pashkës për të gjithë familjarët e tyre, ndërsa të premten mblihet balt për të përkujtuar varrosjen e Krishtit. Jehona që mediat e huaja po i bëjnë turizmit në Shqipëri ka sjellë një fluks të madh vizitorësh në Apoloni dhe Byris. Jehona në media i ka dhe një impuls fluksit vizitorëve të huaj në Apoloni dhe Byris. Vizitor nga Franca, Spania, Danimarka, Finlanda, Çekia, Italia, Polonia dhe Britania vizitojnë Apolonin, këtë qytet të mrekullueshëm antik, ku ndërthurret natyra me antikitetin. Në përshtypje të vizitorëve të huaj, Shqipëria është një vend me natyrë të mrekullueshme dhe njerëz mikpritës. Një iri francez është shprehur se ka vizituar disa qytete si Tiranën, Durrësin, Beratin e Sarandën dhe është mrekulluar nga peizazhi natyror i Shqipërisë dhe se këto i ngjallin dëshirën ta vizitojë përsëri këtë vend, por me destinacion veriu ndaj Alpëve. Turistët e tjerë shprehen se Shqipëria si një vend mesdhetar me histori antike dhe peizazhe mahnitëse është një ftesë për ta vizituar. Një turist kërkon të gjejë për herë gjëra të cilat nuk i gjen në vendin e tij dhe Shqipëria është vendi ideal. Ndaj dhe kërkojmë të rikthehemi. Kjo periudhë shënon një fluks vizitorësh që përkon edhe me çeljen e sezonit turistik. Duke qenë që sezoni për pak fillon, pra bëjmë hapjen ose çeljen e sezonit turistik 2024,
Shohim që rritja e turistëve këtë vit është në mënyrë eksponenciale shumë e lartë në krahasim me 2023-shin. Nuk kemi më një turizëm sezonal, është shtrirë dhe është hapur shumë. Vetëm përgjatë kësaj periudhe është rritur me 100% më shumë numri i turistëve të huaj krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Dhe në muajin prill, numri i turistëve shënoi një shifër rekord me rreth 10.000 vizitorë. Tashmë turizmi është kthyer në promotorin kryesor të ekonomisë lokale në Gjirokastër. Operatorët turistik që operojnë në këtë qytet theksojnë faktin se fal aktiviteteve të shumta turistët kanë shtuar netët e qendrimeve. Periudha e pranverës po regjistron një vizitueshmëri në rritje të Gjirokastrës nga turistët. Gjatë kësaj periudhe janë regjistruar rreth 10.000 turistë në qytetin e Gurt. Vasil Garo, operator turistik në Gjirokastër, pohon se sipas të dhënave, pritshmëritë për periudhën në vijim janë mjaft të larta, bazuar edhe në rezervimet që vizitorët kryejnë në njësitë akomoduese. Ndërkaq Garo thekson se turistët kanë shtuar net qëndrimet me mbi 3 netë. Kemi vënë një rritje të para rezervimeve, praktikisht sezoni në Gjirokastër ka filluar diku nga fillimi i marsit dhe kemi vërejtur që ka një numër të lartë turistësh. Kryesisht janë të interesuar për të kryer aktivitetet të ndryshme dhe gjithashtu në rajonin e Gjirokastrës kemi patur një rritje të aktiviteteve që ka sjell dhe rritje në netve të qëndrimit. Tur operatorët turistik në Gjirokastër shprehen se ky numër i lartë i turistëve ka nxjerrë në pah edhe disa problematika që presin përmirësim. Mungesa e shërbimeve, mungesa e stafeve, kemi problematika në filtrimin e produkteve turistike, kemi sepse po vëmë re që kjo rritja e bizneseve siç është e mirë, nga ana tjetër ka dhe anë negative sepse ndikon direkt tek shërbimi mbi turizmin dhe tashmë turizmi është kthyer në promotorin kryesor të ekonomisë lokale në Gjirokastër dhe po nxit çeljen e bizneseve të reja, kryesisht në sektorin e shërbimit dhe akomodimit për vizitorët vendas dhe të huaj. Kalaja, pazari karakteristik dhe figura Ismail Kadares të punuara në dru, gur apo qëndisma janë suveniret simbol të Gjirokastrës, qytetit të trashëgimisë kulturore botërore. Turistët që vinë në Gjirokastër nuk mund të largohen pa marrë një suvenir nga dyqanet e artizanatit. Simboli që personifikon qytetin e trashëgimisë botërore të UNESCO-s mbeten padyshim objektet lokale si Kështjella e Argjiros, Ismail Kadare e pazari karakteristik. Duartartët gjirokastrit çdo ditë më tepër i gdhentin këto objekte në produktet që ata bëjnë si në dru, gur e qëndisma. Meqense Kalaja është destinacioni kryesor të themi edhe i vizitorëve të huaj apo dhe vendas. Unë e kam bërë atë në madhësi dhe forma të ndryshme. Pra ajo është me preferuara. Turistët që vinë këtu vinë apo safa që të marrin një pjesë të Gjirokastrës dhe preferojnë më shumë Kalan e Gjirokastrës. Edhe më vinë vetë kërkesat. Edhe ka porosi që mund të bëjë si pas dëshirës që ma kërkon turisti. Ndërkaq vizitorët që vinë në qytetin e Gurt, përveç se preferojnë të marrin një copës Gjirokastre me vete, nuk mund të largohen pa provuar apo pa bërë një fotografi me kostumet tradicionale të këtij qyteti. Marrin dhe një pjesë historie, veshën një kostum, bëjnë disa fotografi për veten e tyre që t'i kenë dhe bëjnë edhe një, si të themi, shëtitje të vogël në pazar. Punimet të ndryshme të realizuara me mjeshtëri po tërheqin vëmendjen e turistëve nga vendet të ndryshme të botës. Shumë shpejt, Shëngjini do të furnizohet me energji elektrike përmes një linje 20 kV. Dyfishimi i fuqisë u diktua nga zhvillimi i zonës, e cila qëndron në krye të destinacioneve turistike. Shumë shpejt, qyteti bregdetari Shëngjini do të ketë instaluar rrjetin e ri 20 kV që do të përmirësojë ndjeshëm sistemin e furnizimit me energji elektrike për familjarët dhe pushuesit. Punimet për realizimin e këtij projekti të rëndësishëm kanë nisur këtë ditë dhe sipas administratorit të njësisë Shëngjini Ibrahim Demi, investimi pritet të përfundojë para sezonit turistik. Kanë filluar punimet për shtrirjen e rrjetit elektrik 20 kV në qytetin e Shëngjinit. Ky investim do përmirësojë dukshëm energjinë elektrike në zonën turistike të Shëngjinit, po punohet çdo ditë që të përfundojë sa më shpejt para fillimit të sezonit turistik. Do shtrihen rreth 20 km kabull nën toksor, duke eliminuar rrjetin e vjetër elektrik mbi toksor 10 kV të jetë të konsumuar.
Financimi i këtij projekti nga OSHE është i ndarë në tre linja ku përfshihet Shëngjini, zona Kunës dhe Rana Hedhun. Këtë ditë kemi filluar ndërtimin e rrjetit 20 kV për furnizimin me energji elektrike në qytetin e Shëngjinit. Po punohet me ritme shumë të larta dhe investimi mendohet që të mbarojë para fillimit të sezonit turistik. Ka rast tre linjave të reja të rrjetit shpërndarës në zonën Shëgjinit do të ndërtohen dhe 24 kabina të reja që do të rrisin cilësinë e furnizimit me energji elektrike. Në këtë mënyrë zgjidhet përfundimisht problemi i furnizimit me energji elektrike për familjarët e pushuesit e Shëgjinit dhe shumë shpejt pritet që të fillojnë punimet për ndërtimin e ushqyerjes të ri. Një standard i ri për shfrytëzimin e hapësirave publike po implementohet në zonën turistike të Shirokës në Shkodër. Qytetarët vlerësojnë masat që janë marrë për këtë sezon nga Bashkia Shkodër. Moti me diell dhe ngroja e temperaturave ka shtuar lëvizshmërinë në pikën turistike të Shirokës. Bashkia Shkodër ka marrë një sër masash në prag të sezonit turistik. Plani synon sistemimin e plotë të zonës së Shirokës, siç janë zonat e dedikuara për shërbimet, kursit e biçikletave dhe hapësirën për qytetarët. Ky standard përfshin edhe modelin e stendave dhe çadrave që do vendosen nga bizneset së bashku me tavolinat e shërbimit. Ndryshimi i madh ka nevojë akoma për më shumë. Nuk ka sistemim i keq. Njerëzit vinë për me pushu edhe liçeni me marë e gjimë ajer, ishala, pastorve dhe qka. Nëse vazhdojnë kështu, si ka thënë i be më mirë, po për ne e shumë mirë. Qëllimi është të ndihmojmë gjithë na pak. Zona Shirokës është një nga pikat kryesore turistike të qytetit të Shkodrës dhe ka marrë një vëmendje maksimale për të qenë në kushte sa më optimale për t'i ofruar një sezon turistik të suksesshëm. Në ditën e sotme në Shkodër, në Fakultetin Ekonomik, u zhvillua forumi me temë rritja e turizmit ndërkombëtar, inovacioni dhe strategjitë e marketingut në industrinë turistike. Rritja turizmi ndërkombëtar në Shkodër ishte fokusi i forumit të mbajtur në Fakultetin Ekonomik të Universitetit të Shkodrës Luiç Gurakuqi. Pjesë e tij ishin pedagog të këtij universiteti, specialist të fushës, ndërkohë që i pranishëm ishte edhe kryetari i bashkisë Benet Beci. Nuk është rastishëm gjithë muaj i krishtlindjeve ose muaj i vitit të ri, nga data 1 deri në 31, që pati një vëmendje, po ishte shumë e rëndësishme. Dhe ajo ka qenë një nga veprimet e para strategjike të bashkisë për të kryer vëmendjen, siç janë edhe karnavalet. Akademikët e universitetit u ndarën tek prioritetet dhe bashkëpunimi që duhet për t'u përgjigjur numrit në rritje të turistëve që vizitojnë Shkodrën. Ne kemi një departament turizmi, kemi një fakultet ekonomik i cili në mënyrë të vazhdueshme duke bashkëpunuar me aktorë të tjerë, kryesisht me bashkinë, por edhe me partnerë të tjerë, mund të ndikojnë pozitivisht në hartimin e strategjive për rritjen e mëdhenjshme dhe zhvillimin e turizmit. Jemi të gjithë dëshmitarë se si në këto vitet e fundit në rrugët e qytetit Shkodër, si edhe në gjithë Shqipërinë, ne shohim turistë që vijnë nga Polonia, nga Çekia. Dallëndyshja e parë, duan të tjerët, po ka hyrë nga Shkodër. Në këtë forum u dakordua për bashkëpunime të ngushta mes ekspertëve të fushës, universitetit dhe bashkisë Shkodër në krijimin e mekanizmave dhe ndërhyrjeve konkrete që e kthejnë sektorin e turizmit në një motor për zhvillimin ekonomik të rajonit të Shkodrës. Në 4 muajt e parë të këtij viti, rreth 500 persona me komsi jo shqiptare kanë kërkuar të pajisen me leje qëndrimi dhe punësimin në Vlorë. Ata vlerësojnë kushtet e punës dhe gjithçka çfarë kanë gjetur këtu. 37 shtetës nga Sri Lanka i takuam në zyrën e migracionit në Vlorë. Prej afro 7 muajsh ndodhen në Shqipëri dhe punojnë në një fasoneri në Berat. Janë me një pagesë e cila është fikse, 400 dollarë në muaj ose ekuivalentin monedhën shqiptare sipas kursit të këmbimit. Nga kompania për të gjithë punonjësit mbulohet akomodimi, ushqimi, transporti në kompani edhe anësjelltas. Jam prej 6 muajsh këtu në Shqipëri. Në Sri Lanka kam bërë pothuajse të njëjtën punë, në fabrikë. Më pëlqen këtu. Marr një pagë dhe detyrimet e tjera janë të paguara. Ardhmja ndoshta edhe këtu, pse jo? I'm from Sri Lanka. Jam nga Sri Lanka, kam bërritur në Shqipëri përmes një agjencie rekrutimi. Punoj në një fasoneri, jam i kënaqur dhe ndoshta mund të qëndroj përgjithmonë këtu, pasi njerëzit dhe gjithçka tjetër janë shumë mirë. Procedurat e punësimit janë brenda ligjeve të dy shteteve, sot po aplikojnë për zgjatjen e lejes së qëndrimit. Në bazë të pagesës janë pothuaj në kushtet njëjta,
Mirë po, ajo që është e sigurt me këta punonjës është çështja që këta nuk rrezikojmë që të na largojnë ashtu sikur se ndodh me punonjësit vendas, që në çfarëdo lloj momenti në forma të ndryshme presioni mund të të largohen. Në 4 muajt e parë të këtij viti, në zyrën e emigracionit në Vlorë kanë aplikuar për leje qëndrimi dhe punësimi afro 500 shtetas të huaj të kompësive të ndryshme. Ky numër pritet të rritet me afrimin e sezonit veror. Nevoja për teknologji në shkolla është e pashmangshme. Në Kukës, shkollat janë pajisur me laborator informatik, ndërsa pritet zhvillimi i mëtejshëm i tyre. Teknologjia është shndruar në domosdoshmëri në të gjitha fushat e jetës. Edhe në arsim, përdorimi i saj është i pashmangshëm, si sa i përket edukimit, por edhe argëtimit. Besiona Dunga, specialiste e arsimit në Kukës, thotë se teknologjia është burim informacioni që i aftëson nxënësit nëse mirë përdoret. Një nga kompetencat kyçe për të nxënën gjatë gjithë jetës që ka arsimi shqiptar dhe korniza kurrikulare shqiptare është pikërisht dhe kompetenca digjitale, që nxënësit të aftësohen dhe të shfrytëzojnë në dobi të arsimimit të tyre. Viteve të fundit, në të gjitha shkollat në Bashkinë Kukës është investuar në laboratore informatike, madje në disa shkolla është implementuar teknologji më e avancuar. Roli i shkollave është që të nxisin dhe edukojnë nxënësit që ta përdorin në dobi të tyre. Nisma e Ministrisë së Arsimit është pikërisht që nxënësit ta përçafojë sa më shumë teknologjinë, ne po flasim brenda shkollës, gjatë gjithë kohës është investuar që klasat laboratorët e etikut të jenë sa më të plotësojnë kushtet e infrastrukturës që nxënësit ta përdorin dhe ta shfrytëzojnë këtë teknologji. Bashkia e Kuksit ka në inventarin e saj rreth 88 objekte shkollore dhe parashkollore, ndërsa me bazë informatike janë të pajisura thuajse të gjitha shkollat. Punimet në urën e re mbi Drin janë përqendruar tek shtrimi i stoletinës. Janë asfaltuar edhe rrugët lidhse me urën, duke bërë të mundur që edhe qarkullimi normal të jetë pa devijime. Avancimet e punimeve në urën e re mbi Drin kanë bërë të mundur shtrimin e soletinës, e cila ka kaluar në më shumë se gjysmën e trases metalike të urës. Po ashtu, përgjatë tyre punimeve është bërë mundur edhe shtrimi me asfalt i rrugëve lidhse të urës së re mbi Drin. Gjatë gjithë kësaj periude po vijojnë pa pushim punimet në urën e re mbi Drin. Si rrjedhoje këtyre punimeve me intensitet të lartë është bërë mundur mbarimi i dy rrugëve lidhse me urën e re, duke hapur qarkullimin që ishte i devijuar si shkak i këtyre punimeve për automjetet që vinin nga Tirana drejt Morinit dhe Anasjelltas. Ndërsa Soletina ka avancuar në shtrimin e saj duke kaluar gjysmën e trases metalike të urës, mbarimi i kësaj ure do të shmang radhët e gjata kilometrike që krijohen në urën ekzistuese, kryesisht gjatë sezonit veror. Gjatësia e saj prej 310 metrave e përbërë me 4 korsi dhe ndriqim LED, jo vetëm do të shërbejë në lehtësimin e trafikut, por është një pamje brillante për të gjithë ata që do ta shikojnë nga afër. Ura e re mbi Drin pritet të përfundojë brenda sezonit veror, ku po punohet me të gjithë kapacitetet e fuqisë punëtore. Uramesit Monument Kulturi kategorisë së parë prej pak ditësh po i nënshtrohet restaurimit. Punimet për rehabilitimin e plot të këtij objekti pritet të përfundojnë në qershor. Një prej monumenteve historike dhe kulturore në Shkodër më të vizituashme, Uramesit, i është nënshtruar rehabilitimit. Prej pak ditësh ka nisur puna për restaurimin e urës së mesit. Aktualisht po punohet për pastrimin nga bimësia, gjithashtu dhe vendosjen e fugave të reja. Ky investim që po bëhet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit pritet të ketë një impakt pozitiv edhe tek turistët vendas dhe tuaj që vizitojnë këtë monument kulture. Ky investim përfshin e gjithë urën dhe pjesën e saj përreth, ku do bëhet sistemimi me kanale të shkarkimit të ujave të shiut, por edhe kapuçimin e të gjithë parapetit të urës në dy krahat të saj. Pjesë e projektit është dhe ndriçimi i urës së mesit, gjithashtu ndërhyrje është bërë edhe në pjesën shkëmbore në dy bazamentet e harkut të madh të urës, me gjatësi 108 metra, gjerësi 3.4 metra dhe me 13 harçe josimetrike. Për ndërtimin e saj janë përdorur gurë të latuar, ndërsa traseja është bërë me pllaka guri. Vlerat e kësaj ure shtohen edhe nga terreni piktoresk pranë saj me shkëmbi dhe ujin e pastër.
Zhvillimi i agroturizmit në fshatin e Pravisht të Libohovës, por i kthen vëmendjen e banorëve për të mbjell kultura të ndryshme dhe duke bërë pjesë e zinxhirit agroushqimor në restorante dhe bujtina. Tradita e mbjelljes së perimeve dhe frutave vazhdon të ruhet nga banorët e fshatit në Pravisht në bashkinë e Libohovës. Një prej atyre që vijon kultivimin e tyre është 55-vjeçari Hysni Beqari. Ai ka më shumë se 5 vite që merret me këtë punë dhe kultivon rreth 4 hektar tokë. Na tregon se ajo që e shtyu fillimisht të merrej me tokën që e pa punësia, por më vonë duket se ju kthye edhe në një pasion. Në total me perime dhe me fruta më bën 4 hektar. Sa vite ke që merresh me? Kam 5 vite që merrem me këto mbjellje. Edhe kam dalë mirë. Çfarë të shtyu që të merresh me mbjelljen e tyre? Unë pa punësia, isha i pa punë. Edhe më shtyu që të merresh me këtë kultura. Në këtë periudhë ka mbjell domatet dhe specat dhe do të vijojë procesin e mbjelljes së patëllxhaneve. Ai thotë se çdo produkt ka stinën e vetë të mbjelljes dhe tregon se bostani mbillet pak më vonë se perimet e stinës. 55 vjeçari pohon se të gjitha këto duan një përkushtim të madh dhe punë të përditshme që të arrish të marrësh prodhim të kënaqshëm. Me bostanin jam i kënaqur. Unë të vete 450 kuintal, po vazhdoj koha kështu. E mbjell apo e? Jo, nuk e kam mbjell akoma. Jam në fazën përgatitore të parcelave. Në ndihmë ndërkohë për të patur prodhim të mirë na vini edhe agronomët e zonës Pohon Beqari. Ai tregon se agronomët e kësaj bashkie i kontrollojnë përherë parcelat me fruta dhe perime për të parë cilësinë e tyre. Rinisja e gërmimeve tek vendi ku do të ndërtohet shkolla e Gjergj Kastrioti në Durrës që ditën e parë ka nxjerrë në dritë zbulime interesante të një shekulli para lindjes së Krishtit dhe të një shekulli pas lindjes së tij. Pas rreth 6 muajsh pezullime arkeologët u rikthyen në kantierin e ndërtimit të shkollës së mesme Gjergj Kastrioti në Durrës, ku u gjet një mozaik floreal i shekullit të parë të Eroson. Fillimi i gërmimeve në ditën e parë të punës solli gjetje të rëndësishme. Flitet për zbulimin e një muri i cili mbyll gjithë territorin e vilës, që muri rrethues që ndodhet në pjesën veri përëndimore të themeleve të shkollës. Po ashtu kemi një banesë e cila është shkatruar gjatë tërmetit shekullit 4, dhe kemi gjetur in situ qatine rënë bi dyshemi. Ka shumë element të zbukurimor të kësaj banese që lidhen me disa zbukurime të pjesës mureve, po edhe të tavanit. Arkeologu përshita thot se pas zbulimit të pjesës më të madhe të mozaikut, pritet të vendoset se çfarë do të bëhet për ekspozimin e ti. Një zbulim tjetër i këtyre ditëve është dhe një monument, që mendojmë që ne i takon një monument të ndimës, që është i aspektit hidrik, është i përbërë nga 4 vaska të vogla. Mozaiku floreal i gjetur në një vilë luksoze pranë amfiteatrit të Durrësit daton një shekull para dhe një shekull pas lindjes së Krishtit. Është vlerësuar nga zbulimet më interesante të nën tokës së qytetit. Gërmimet arkeologjike po zhvillohen në zonën ku pritet të ndërtohet shkolla Gjergj Kastrioti dhe për këto kërkime bashkia e Durrësit ka akorduar një fond prej rreth 13 milion lekësh. Një spektakël i vërtet ishte nata ceremonisë festive që ngriti si parin e edicionit të tretë të javave kulturore ndërkombëtare. Pjesë e shfaqjes ishte edhe grupi Shkodra Elektronike. Edicioni i tretë i javëve kulturore ndërkombëtare çeli si parin e tij përmes një ceremonie të zhvilluar në sheshin Skënderbej. Në ceremoninë festive ishin të pranishëm ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxha, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, ambasador të huaj të akredituar në vendin tonë, qytetarë e të tjerë. Do të rrokin tër vendin për 7 muaj rresht, deri në nëntor, nisur nga Tirana për të mbushur salla, teatro, galeri arti, sheshe dhe agora komunitetesh, qytetesha në mban, sy e zemra me programet pasur e aktivitetesh nga mbi 20 shtete. Faleminderit atyre që erdhën nga Shkodra dhe skuadrave të super talentuar. Ne do t'i fillojmë javët e kulturës me atë që është bashkëpunëtori më i madh, adresa jon, destinacioni ynë,
ambicia jonë e madhe javët e bashkimit europian. Javët kulturore ndërkombëtare nisën me një spektakël dritash dhe efektesh, ku performancat artistike të grupit Shkodra Elektronike u ndërthurën bukur me korin Iso Polifonik Shqiptar. Java Europës është e para, e shtrirë në Gjirokastër, Shkodër dhe Tiranë, kalendari vijon me Francën, Greqinë, Italinë dhe me vendet të tjera, ndërsa do të mbyllet me Kosovën në nëntor. Motrat Blerina dhe Alda Shalari, artistet e njohura me aftësi të veçanta, u ngjitën në skenën e teatrit Skampa në Elbasan në një mbrëmje muziko-teatrale. Mundësi pa kufi, një koncert muziko-teatral ideuar dhe performuar nga motrat artiste Blerina dhe Alda Shalari, u ngjit në skenën e teatrit Skampa në Elbasan. Dy motra që humbën shikimin në fëmijëri, ushqyen me vite talentin dhe pasionin për muzikën dhe sot sfidojnë vështirësitë duke u ngjitur në skenat artistike. E bëjnë këto jo vetëm për vete, por për të gjithë ata që duhet të sfidojnë vetveten në kushte të ngjashme me të tyret. Prandaj koncerti quhet Mundësi pa kufi. Unë di që nëpër komunitete të caktuara ka njerëz të caktuar që kanë prirje artin, ka njerëz të caktuar që edhe janë shkolluar për artin, po jo të gjithëve u jepet mundësia të ngjiten në skenë, jo të gjithëve u jepet mundësia të intervistohen siç po më intervistoni ju mua sot. E në këtë kontekst them se çdo koncert i bër nga kategori njerëzish me prirje të veçanta, mendoj që është një mundësi edhe frymëzimi, një punë që kërkon një natyrisht një mirë përgatitje, por që gjithmonë më ka joshur të sfidoj veten dhe besoj që ja kam arritur dhe në farë mënyre. I ftuar special në mbrëmjen e motrave Shalari, ishte aktori i teatrit kombëtar Dritan Boriçi, i cili interpretoi melodramën Homeriada, shkruar prej Blerinës. Motrat Shalari kishin zgjedhur që këtë mbrëmje, në kujtim të kompozitorëve Riza Zdrava dhe Tonin Harapi, të interpretojnë pjesë të tyre. Në etydin e sotëm do të ndiqni pamje nga qyteti i Kuksit, i cili i rrethuar nga ujërat është më i gjelbëruar se kur. Në specialen e ditës do të ndiqni një material për domosdoshmërinë e përdorimit të teknologjisë në shkolla dhe punën që po bëhet për pajisje me laborator në shkollat e Kuksit. Bashkëndajemi këtu për të ritakuar në edicionin orës 21.